Pi këtë videove, videoja ma e fort mu që kam ka pëlqy është ushtarët modern. Ginjen. Efektet, Ginjen. senet. Abe, dhe Pak efektet, ginjen. Roli s'm ka pëlqy se Çetnike. se- Rus. Rus, po. Të kanë se Tu kanë se më bo naj bugar. naj Qyre, për ndryshe ë, efektet që Çka i ka ta ba marr menja, Asllani. do me thonë, kur thu roli s'm ka pëlqy, do me thonë ti në brendësinë tonë e menon që mundesh me lut një rol më të mirë, apo? Po. A i bie që ashtu? Po, normal. Çfarë roli për shembull ki në brendësinë tonë që mundesh me shfaq Unë në e di. opinion? Gungshin. Ato se ka rol. Veti e ka. Ah, jo, është tjetër Fol. rol, fal. Vallai, s'po e di. S'm kusht. Çka menon? Diçka, a kishe pas për shembull me lujt një rol me kallzu veten si Une, i o vlla, fuqishëm. une s'kam qef une me met kafuni. Une kam qef aktor kryesor. kryesor mu kanë. Une Mr. atin Bean. mu kanën. Jo njëshi, si Aktor mos statist. njëshi, dishi. Dhe me thonë, dik rola kryesor që janë, që ato A duhet. e kupton se se në fillim Edhe në fund statist. A e kupton ti shti çish kum çon nerva, çish kum Qa- çon qong, qong, nerva qong, 5 vjet unë me këtë. qong, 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 qong. O ja! Qyre, O ja! Sa da të e përbi mikrofonin valla.